Pozzo De Ciucci. Faleminderit zonja kryetare. Në lidhje me mocionin me debat dhe rezolutën e propozuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ne kemi pasur një qëndrim shumë të qartë në konferencë kryetare. Pa diskutim që jemi dakord që të zhvillojmë debat për një çështje kaq e rëndësishme që lidhet me zhvillimin e një sektori jetik në Shqipëri siç është sektori i bujqësisë. Por pikërisht në mbrojtje të interesit të fermerëve dhe në përpjekjen që po bën qeveria për të zhbllokuar ato milion euro që janë dedikuar Shqipërisë, ne kemi thënë që është i parakoshëm një debat publik në parlament për këtë çështje, përderisa raporti i Olafit është konfidencial. Tani, çfarë ka publike nga ku merë iniciativën kryetari i grupit Partisë Demokratike për të thirrur kuvendin për një debat edhe për një rezolutë? Ka vetëm një paragraf në raportin vjetor të Olafit të 2023-shit, ku përmënden të gjitha shtetet e Europës dhe ato që aderojnë për t'ju bashkuar Europës, ku ka shkelje në lidhë me procedurat e fondeve të bashkimit Europian. Dhe është vetëm ky paragraf që është publik. Dhe raporti me të gjitha gjetjet dhe të gjitha parregullësit është ende konfidencial. Dhe prandaj ne propozuam që mbasi ky proces dhe përpjekja e qeverisë që vazhdon për të zhbllokuar fondet të realizohet në mënyrë që mos minojmë pikërisht të përpjekjet e qeverisë, ne duhet ta bëjmë këtë debat pasi të jetë sqaruar e gjithë kjo situatë. Kështu që ne pa diskutim që jemi të hapur për të bërë debat për këtë çështje kaq të rëndësishme, por në moment e duhur pa dashur që për të vënë vetëlla të nxjerrim sytë. Ky është qëndrimi jon, është shumë i qartë, ka qenë shumë i qartë në konferencën e kryetarëve dhe ky është qëndrimi jon derisa kjo çështje të bëhet publike dhe të dalin të gjitha faktet dhe mos të jetë më konfidenciale çdo e dhënë, sepse ne na duhet për të bërë debat çdo e dhënë që ka, çdo gjetje, çdo parregullsi që ka nxjerr raporti i Olafit. Vetëm atëherë ne mund të jemi të aftë për të bërë një debat publik me qëllimin e mirë në interes të fermerëve. Dhe madje ato pyetje që shtroi sot kryetari i grupit të Partisë Demokratike, që deri ku janë përpjekjet e qeverisë për këtë çështje, kemi një interpelant sot. Ta dëgjojmë ministren në çfarë pike jemi dhe e vlerësojmë nëse i kemi faktet e mjaftueshme për të filluar këtë debat publik. Faleminderit.